Bohu një gati. Shqiptari më i fort në kickbox Shëmsi Beqiri po rikthehet përsëri në ring. 11 herë kampioni botës Shëmsi Beqiri do të përballet me holandezin William Dinder me 12 mars në Basel të Zvicrës. Lufta e gladiatorëve të kickboxit botror transmetohet nga mediat më të mëdha në Evropë, përfshir Sky Sport e Eurosport. Mos u mbesni të shtunën me 12 mars ora 18. Mbreti kickboxit shqiptar Shëmsi Beqiri lufton për ta mbrojtur titullin kampion bote. E sponsor medial për Kosovë është televizioni Klan Kosova.